Në Beograd, autoritetet serbe thanë se brenda 10 ditësh do të kenë gati strategjinë e bisedimeve me Prishtinën, duke ripërsëritur qëndrimin se Serbia nuk është e gatshme të njohë pavarësinë e Kosovës. Prishtina zyrtare nga ana e saj pohon se është në përgatitje të një plani për këto bisedime, të cilat duhet të zhvillohen ndërmjet dy vendeve sovrane. Një pjesë e opozitës në Kosovë kundërshton bisedime duke i cilësuar të favorshme vetëm për Serbinë. Nga Prishtina njofton korrespondenti Besim Abazi. Kryeministri i Serbisë Ivica Dačić tha sot se Beogradi brenda 10 ditësh do të ketë gatshme strategjinë e bisedimeve me Prishtinën, thelbi i cilave sipas tij nuk duhet të jetë detyrimi i Serbisë për të njohur Kosovën, pasi shteti serb nuk do të ishte i gatshëm të merrte pjesë në to. Edhe autoritetet në Prishtinë thonë se janë në hartim e sipër të një plani që, siç thuhet, do të dërgohet për miratim edhe në Parlamentin e Kosovës, por fillimisht do të bashkërendohet me Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian, por thelbi i atyre bisedimeve do duhet të ishte respektimi i ndërsjellës suverenitetit të dyja palëve. Ende nuk dihet se kur mund të ndodhin, por tashmë të gjithë flasin për bisedime politike në nivelin më të lartë ndërmjet të dyja palëve. Presidenti i Serbisë Tomislav Nikolić tha se vendi i tij nuk do të njohë kur pavarësinë e Kosovës, por është i gatshëm të hapë bisedime të drejtpërdrejta politike me Prishtinën për të siguruar një jetë më të mirë për qytetarët. Serbia vazhdon të kundërshtojë pavarësinë e Kosovës që u shpall me 17 shkurt të vitit 2008 dhe deri tash është njohur nga rreth 90 vende të botës. Mundësia e bisedimeve politike është shtruar edhe në takimet e përfaqësuese të lartë të Bashkimit Evropian për Politikë të Jashtme dhe Siguri Catherine Ashton me përfaqësuesit e të dyja vendeve në New York. Ajo citohet ke thënë se vendime të vështira i presin Beogradin e Prishtinë dhe se të dyja palët duhet të jenë të angazhuara edhe në nivelin politik. Prishtina zyrtare nuk e ka kundërshtuar vazhdimin e bisedimeve, por ngul këmbë në zbatimin marrëveshjeve të arritura deri në mars të këtij viti, të cilat i mundësuan Serbisë të marrë statusin e vendit kandidat për anëtarësim në Bashkimin Evropian. Një pjesë e opozitës në Kosovë kundërshton ashpër bisedime duke të rrequr vërtetjen se ato vetëm sa kanë avancuar pozitën e Serbisë. Serbia është dhe në pritje të datës për fillimin negociatave për anëtarësim, ndërsa diplomatët evropian i kanë vënë si kusht normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën. Zyrtarët serb shpresojnë që data e negociatave të merret në mesin e vitit të ardhshëm, por theksojnë se kjo do të varet edhe nga mënyra se si do të zgjidhen problemet, sidomos në verën e Kosovës të banuar me shumicë serbe. Prishtina zyrtare është shprehur gatshme të bisedojë me serbet në veri ku nuk njihen dhe nuk pranohen institucionet e Kosovës, ndonse ka hedhur poshtë mundësinë që të bisedojë me Beogradin për gjendjen atë zonë. Shumë diplomat, por edhe përfaqësues të institucioneve në Kosovë besojnë se veri do të mund të ishte madje tema e parë e bisedimeve ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit. Vëzhguesit thonë se sfida e këtyre bisedimeve mund të çojë në ndryshimin e skenës brendshme politike, qoftë nëpërmjet rikonfigurimit të pushtetit aktual, qoftë edhe nëpërmjet zgjedhjeve të reja. Për Zyrin e Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.